Në një format përcaktuar nga komisioni për gjithë trupën që do të përfaqësonte Shqipërinë në tryezë. Natyrisht që mund të kishim kërkuar një ndryshim për të ftuar një përfaqësues apo dhe më shumë se një nga ana e opozitës, por kemi një problem që nuk është një problem i Brukselit dhe nuk është një problem për të trajtuar në Bruksel, që ne nuk dimë se kush është kush në anën e opozitës.